Actualisht situata në spitalin rajonal të Shkodrës është e qetë. Në repartin infektiv nuk ka asnjë pacient të shtruar. Kemë pas një rast dje që nga indikacionet qoftë nga shkanjet klinike dhe fakti që kishte një javë që kishte ardhur nga jashtë nga Franca, ka kanë person i dyshuar, i është marrë testi tamponi dhe diçka rreth orës 7-8 dashkë përgjigje ka ardhur negativ. Pra momentalisht ala si region ne jena të pasër, pas faqet e koronavirusit. Ne si spitali kena marrë masat tona, administrative, mjekësore, që t'i përgjigjna situatës maksimalisht mirë edhe me kualifikimin e duhur. Nga ajo që veri, mendoj që t'bëj një apel si mjek, si drejtu spitalit, po dhe si familjar. Shof, me gjithë se pjesën më të konsiderushme të kohë se kalojme në spital, por edhe nga mediat, edhe nga familjarët, kuptoj që në periudhët e kohës lirë ka dynje njerëzish në rrugë, në dyqane, ose në ambjente tjera, duke më zbatu ato regullet e kufizimit. Unë do të them një diçka, në qofë se ka një masë që do tjetë efektive dhe do të qojnë rezultatet mirë të kashiksa luftet, ashtë zbatimi gjithë regullet e kufizimit. Runit, distancat, kjo kohë e kufizimit të lëvizjeve nuk kasht për me bëa pushim ose nuk kasht për me dalë jashtë në ambjente kohë pa kohë ose në grupe, por duke nëjnë ambjentet shpis, duke mos pas kontaktin dhe distancat afrëta me persona që potencialisht mund t'jenë dëshuar ose mund t'jenë vartës, atëherë ne i kërëjmë, i këpusim a zingjirën e mundësis për, ose këpusim halkat për të infektu një një tjetërin. Kja është shumë rëndësishme, edhe nështë a bashkë me masat tjera të diagnostikimit ose të mjekimit që fatmirësisht deri tash nuk kena pas raste të tilla. Doktor, ka mungesë tamponesh në spital? Pasi edhe para pak ditësh ka deklaruar ish deputeti i Bashkisë që ka mungesë. Atëherë me që përmend emrat unë do bashën një sqarim. Me ç'a kuptoj unë qysh nga pyetjet që mbani ka mungesë informacionit. Sistemi i shëndetësisë në Shkodër nuk ka vetëm spitali. Pra, ka një sistem, është drejtoria e operatorit, është drejtoria e parsorit, është drejtoria e shërbimit spitalor. Normalisht, spitali nuk duhet të muajë tampon. Pra, nuk mundesh me thënë a ka apo nuk ka. Në qovë se ne kena indicje që ka një person dyshuar, ne në kohë reale njoftojmë institutin e shtetit publik, ato vinë me tamponin dhe njekin deri sa të vinë rezultatin. Varësia dhe të rezultatit që të pak në fatmirësisht deri të shtash është negativ, muhet qëndrimi rast mas rastit. A janë shumë të pak ta numri analizave të bërë në Shkodër, duke patu parasysh nivelin e lartë të popullsis që ne kemi, por edhe hyrjet dhe daljet në këtë qytet janë më shumë se 1000 persona që kanë ardhur nga vendet. Unë duhet të kemi informacionin e duhur, unë të japë informacionin lidhje me spitalin. Pra ne kena indikacionit, kena protokollet se cili duhet jetë rasti i dëshuar dhe në bazën e këtyne të gjithë rastet që ne kena dërgu diri të shkam rezultu negative. Sepse rastet dëshumë jashtë të institucionit, spitalit mundet të ketë tjera, po janë institucionit tjera që përgjigjen për këtë. Kush i sigurën tamponet? Kush duhet i sigurën tamponet? Të institut i shëndetit publik. Po një person që vjen tek reparti infektiva janë? Kërkojmë në qovë se ka indicje, bëhet konsulta, edhe ka indicje për marrën e tamponit, lajmërohet më një herë dhe vine marrën, si që ishte rasti i dieshëm. Një plan B është edhe ai që nëse rritet numri i prekurve, edhe spitalet rajonale të futen atë që një ndryshe si zona karantine dhe të trajtohen këto pacientë. Sa është kapaciteti i spitalit Shkodrës dhe sa të sigur do t'jenë pacientet e tjerë duke patu parasysh rrezikun e kësaj smundje? Qartë, atëherë, me gjithë se ka orientime, ka protokolle, ka për llogaritje të ndryshme, mendohet që në një popullat 100.000 vetë duhet të kena një situatë piku, duhet të kena 100 shtrime. Dhe në 100 shtrime duhet të ketë rreth 8 që duhet të marrin, ka nevoj për terapi intensive. Atëherë, në qovë se populata që spitali rajonal i Shkodrës është 250.000, ne në atakon që të përgaditemi me minimumit me 253, gjatë që aktualisht kemë të lira. Ju po shihni një vetë që repartet përthuj se janë të boshatisra, marrin shërbim vetëm ata që kanë urgjenca ekstreme edhe tumoret. Nga ana tjetër, edhe në qovë se referohna që terapia intensive,
rreth 7-8 duhet në 100 shtrime të jetë, pra ne në shërbimin e terapisë intensive aktualisht kemi 20-21 shtretër, pra jemi mbrenda këtij koeficienti. Thuhet që ka shumë kërkesa për të bërë analiza. Vinë friksuar njerëzit me panik, pse është numri i lartë i kërkesave? Atëherë duhet me marr parasysh edhe panikun, është një situatë, kjo është luftë, edhe ka shumë të panjoftur na. Aqë më tepër që vetë edhe njohurit plotësohen ose zhvillohen edhe në rreth koronavirusit, dita ditës marrim njohurit të reja. Kështu që friga është e kuptushme. Ajo që unë duhet për cilë është që të mos ketë panik, mos ketë frikë, ama të ketë kujdes. Nështë edhe kështë e apeli që drejtova në fillim. Nësë respiratorja në shërbim të personat që mund bintin? Besoj që jam në spitalet, menoj unë. Janë në spitalet më të pajisën, 7 respiratorë që janë gjenje punet. Janë gjenje punet. Në varsit të numrit, po janë gjenje punet. Sa i takon mjekve? Në spitalet e tjera po ndollë që po infektohen mjek. Ka patur një thirrje edhe nga sindikata për kujdesin e shtuar ndaj mjekve dhe për kryerjen e analizave pasi janë kontakti par me personat e dyshuar po që mund të jenë të infektuar. Si paraqitet situata në Shkodër? Atëherë, në qose ta shumës po përdori ma frikën, fjallin frikë ose panik, populata, po kështu si pjesë e populatës edhe personeli mjekësor ka të drejtën e vetë që tjeti shqetsuar edhe të shprej këtë problem. Aqë pa tepër që ne i kena matë koncentrume se sa jena në pritje, të i referu eksperiencave botnore, por edhe të praktikës tonë, momentalisht nuk menoj që duhet jenë të friksumë kur rastet e ekzaminimeve janë zero. Të rezultime pozitiv. Kjo nuk do të tëtë që ne e në të knashën. Nështë, si ka fillun qytet e tjera, shpejt duhet pregaditin edhe të ne. Unë shpresoj që sa ma shumë kohë të kalojnë, sa ma shumë kohë të ikim efektit të karantinës ose periudës e inkubacionit, besoj që duhet jetë me logik me kësore numëri maj reduktum. Këthejmë të pytja, pavarësisht masave që këna marë ne administrative, gjithse cili nga personeli ka të drejten e ti që të kërkoj të mpunën ose të kërkoj egzaminimet. Por këtu duhet bëj një sqarim që është edhe pak teknik. Në qose një, unë jam mjek, nuk e kam bëa testin, edhe në qose unë të kemi indikacione, do të bëj testin. Ama fakti që unë qose bëj testin edhe del negativ, kjo mund nuk më hek më rakë, kjo mund nuk më zgjidh problem, nuk më mërën. Pra gjithmonë do i referu mi protokolleve. Adhe dikund ku mund të po përdo një shpreje shkelet protokollin, kuptimin, po thamë, si më thamë, në thojta. Shkelet aty ku shkelet, adhe nuk e quj shkelet këshu, mjekësor, e gabim mjekësor, mas më keq kuptoni. Pra pretendohet, për shambull, një njërë kriterit është temperatura. Mirë, po një mjek, kolekte mi janë specialistat vjetër. Mundet mos ketë temperaturë sepse ka rezistent ullun, edhe gjenja rezistencës ullun mundet mos ketë temperaturë. Rasti djeshën, për shambull, i plotësot e kriterit gjitha po jo temperaturën, me gjitha të ne e bëmë tamponi. Si doli? Negativ. Negativ. Po, mjek dhe infermier në Spitali Shkodrës, ka që kanë bërë analiza dhe i me tani? Nuk kam informacion të sakt, për asyj sepse këto drejtojnë të ashtë të dëshëpëja. Por, po i këthehem edhe i rastit të djeshëm edhe të disinformimit. Unë nuk menoj që ne nuk të regojmë drejten ose ne mëshehim diqka. Tjeni të bindon me siguri matematike se këtu nuk ka raste për të mëshehur. Për shemën që ose djenë në media dhe referohe që ishin 6 vjet nga Venecia, i shtoheshin këti numrit të Francës, realisht një person që është këthu një jafë më parë nga Francës, është paracita dhe është egzaminiu. 6 persona nga Venecia nuk janë paracitë Spital Shkodrës. Janë 6... Këtë të gjithë kam me që lidhët me trajtimin e rasteve, ka dhe kapacitetet mjekësore Spitali Rajonali Shkodrës me qënë se Shqipëria videt e fundit e shpërbalur, qoftë me largime gjuzave të barda, por edhe me specialistë të fushës që për fatë këtë që kanë munguar disa spitaleve në vënd, si paraqitet Shkodra në këtë pikë? Atëherë, kryesisht smurë që do të rajtohen varet nga politikat qëndërore. Në qovë se rastet do vendoset, janë të pakta dhe do vendosen Tiran, atëherë ne do bajmë diagnostikimin, transportin, dërgojmë pacientet, marim masat manene për pastrim, dezinfektime dhe në rast. Në qovë se do ketë një numër të papërballueshëm për klinikat universitare, atëherë ne jemi të përgatitur për rastin më të keq që trajtojmë. Për rastin më të keq sepse kuptohet janë smurë dhe janë smurë infektiv, por ambientin thashë i kena, aparaturat i kena, ndoshta dhe
vetë nga mjekimet të nuk janë, se janë mjekime ma shumë simptomatike. 85-90% këta janë me simptomatik thjesht, bile rekomendohet me trajtu edhe në shpi, pa normalisht në kushtet rrepta karantinet. Këtu diskutohet për 1% të vogël, përqinjet vogël, por që janë smur ran, edhe në qovëse ne kene krevatet edhe respirator që jashtë nima maksimale, pra në qovëse pacienti futet në respirator, ka marrë nimen maksimum. Okay. Janë 6 mjek në prak pensioni që e shtyrë pensioni, ju ndihmon kjo, ja keni kërkuar ju, kanë qenë edhe ato të gatshëm? Absolutisht, është një diçka pozitive, bile edhe sot në mjes prap dy telefonata infirmierës që kërkojnë me ofru dhe me punu si vullnetarë. Mjekët që kanë dalë pension kanë qenë, janë e do t'jenë gjithmonë për të mirë pritur për me dhanë kontributin e vetë në spital, sepse ne nuk kena luksin në këtë situatë, po asë njëherë që t'jesim mjekët në pension, kur s'kena vendet lira. Kanë njësër që t'angazhuan? Pa tjetër.